Klubi futbolistik në futsal liçeni themeluar 3 vite më parë është skuadra pare cila ka shkelur në tokën e Ukrainës. Ekipi nga Drenasi në tetor në vitit 2021 ishte pjesë e majnëron në Ligën e Kampionve, ku organizator ishte klubi Ukrainës Uragan. Liçeni në kompeticionin e majnëron të Ligës e Kampionve e mbylli me një fitore, një barazim dhe një humbje. Shteti Ukrainës është në gjendje lufte, pasi Rusia po tenton të pushtoj. Me gjithat, fizioterapisti Arianit Krasniqi tha se ende mbajnë kontakte me personi për gjegjes që ishte në Ukrajin dhe çdo hap të skuadrës e liçenit e komentojnë pozitivisht. Në çdo klub i cili merr pjesë në Evropë, në garat main round apo në elite round, e ka një person për gjegjes i cili përgjigjet domethënë për çdo kërkesë klubit në atë pjesë që ka menajt. Aty ka qenë vajz, e ka posa min Irina, edhe ajo na ka rrit shumë gati me gjitha kërkesat që kena pos si klub në kuadër të turnamentit atje. Ajo na ndjek në çdo ndeshje, na përshëndet, edhe në çdo postim të faqes si Instagram, si Facebook, ajo ka më komentuar dhe ka më na përkrau mënyrën e vetë për atje, domethënë. Azem Brahimi ka zbarkuar në Kosovë pas 10 vitesh të kaluar në Çeki. Teksa trajneri Shpend Ibrahimi tha se përveç 33 vjeçarit, në skuadrën janë përforcuar edhe me një futbollist tjetër shqiptar nga Maqedonia. Po jemi përforcuar, transferet tani më janë mbyllur, një shqiptar për Maqedonisë, Jakupin, edhe Azem Brahimin prej Çekisë që na ka orë. Domethënë këta janë për këtë gjithë sezonin e fundit. Ndërsa presidenti këtij klubi Kastriot Berisha foli për objektivat e skuadrës me plan lafaqjat, ku tha se synojnë që çdo herë të jenë në garë për titull dhe kupën e Kosovës, derisa të përfasojnë edhe vendin e Kosovës dinitetshëm në arenën ndërkombëtare. Ne kemi bënë një plan edhe më lafaqjat që të jetë një klub jo vetëm i një vit ose dy viti, po të jetë një klub lafaqjat që është çdo herë në garë për titull, për kupë dhe të arrijmë sa më gjatë në arenën ndërkombëtare. Të përvatësojmë ekipen, qytetin, Kosovën dhe në arenën ndërkombëtare sa më mirë deri në rundet më të ndalta të mundshme. Anton Uka me bashkëlojtarët për këtë sezon mendojnë të përsërisin suksesin e vitit të kaluar. Synimet janë njëjta si vjet që kanë qenë për më bo kampion. Kampionin e fuqi liçeni ndan kreun në renditje stabilare me Liburnin nga 22 pikë dhe është në gjysmëfinalet të Kupës së Kosovës ku do të bërtballet me skuadrën nga Gjakova Liburni.